6 vjet më parë, në qendër të Prizrenit kishin nisur gërmimet për të ndërtuar një ujvar artificiale. Por në gropën që ishte hapur, doli të ketë mbetje arkeologjike, e të cilat supozohet të jenë që nga koha romake. E që nga atëherë punimet ishin dalë e vendi ishte rrethuar, derisa brendësia nisi të shkatrohet. Duke e parë këtë rrezik, Këshilli për Trashëgiminë Kulturore të Prizrenit po kërkon veprime të menjëhershme nga institucionet qendrore e lokale. Rrezikohet nga të gjithë faktorët, është shndruar me një vend grumbullim të mbeturinave, mirëpo edhe nga kushtet klimatike, nga nxehti i ftohtë të rreshurat. Edhe opozita në këtë komunë kritikon qeverisën lokale duke thënë se ky është shembull i keq i trajtimit të gjetjeve. Mos të mbetet si një shembull i keq, mos të mbetet eventualisht si një vend i rrezikshëm. Një kërkesë kanë edhe vizitorët në Prizren, sipas së cilëve duhet të dihet se çka ka brenda gropës. Me qitë plakën edhe me cekë, një lloj shpjegimi deri dikon. Por t'i dhënë fond krejt kësaj, javën që shkoi, komuna bëri një kërkesë në Ministrinë e Kulturës. Për të marrë pëlqimin për mbylljen e kësaj grope. Sigurisht se mënyra se si do të mbyllet edhe pëlqimin që do të jep Ministria e Kulturës, sigurisht do të japin kriteri se si do të mbyllim. Në MKRS konfirmojnë se kanë marrë kërkesën, ndërkaq thonë se gjatë javës do të ndërmiren hapat konkret që do të bëhen në bashkëpunim me Institutin Arkeologjik të Kosovës. Edhe këta të fundit që kohë më parë kishin dorëzuar një projekt për të cilën nuk kishin dakorduar me komunën, thanë se gjatë së mërkurës do të dalin me një qëndrim konkret.